do ta ftojmë një musafire. Po, po më ka hup, për të më ka hup skenari, veç e di që më kanë thonë Tribuna Channel, Albina Zeneli. Po, ndan çmimin për kategorinë Best Rock. E ftojmë në skenë. Hajde Albin, e më sutot sa loj e pa fejume, a? Kështu është trem. Përshëndetje gjithë të pranishme, jam Albina e Gazeta Tribuna dhe Tribuna Channel. Kam kënaqësinë me nda çmimin Best Rock. Atëherë i shohim nominimet. Zhurma Video Music Awards Best Rock. Pe, pe kontrolloj se mos ja kanë bo me hile mos... Jo, jo, jo. A? Boll folja. Jo, unë s'foli, po mos këta Tribuna Channel ta kanë dhonë ty naj pare, kanë thonë rrëje çmimin. Na hajde. punojmë me pare veç kur shpërblehemi nga puna që e bëjmë. Okej, jalla, Edhe i jo. përshëndes gjithë gazetarët kudo që janë se me Jalla, vërtet më më dhonë pare është një kur- profesion fisnik. Një duartrokitje të fortë për gazetarët, e meritojnë. Që Pa mu, gazetarët nuk ishin kanë gjithë këta të pranishëm. mu me më dhonë pare kur luten se shaj, veç po më jep. Se unë jam tjetër. Atëherë, Çmimi shkon? Ky grup që ka fitu, i ka tekstet me të vërtet mbresëlënëse. Ka me kallxu në qoftë se janë ata që po mendoj seriozisht. Po e pa. Ju për besë. A e mon men, Milaim? Troja, a e mon men? Ej. Bravo, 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 seriozisht bravo. Presim Trojan. Inshallah veç bujari nuk kanë këtu në sallë. Ej, për mu janë grupi nga ma të mirë. që do A shpije panu në shpërblimi vlo do me t'i morë shkoj pa çmimin tjetër. vend Trojës se një mem kanë jaran Me kështu. kënaqësi. Me kusht nëse ja jep. Ja, Çmimin. faleminderit shumë. Bujarit edhe gjithë grupit Troja suksese, suksese, suksese.